Unë jam shumë kurioze di, që ndodhë sot më përda aty në kuvënd? Në kuvënd, kur futeni te kuvëndit e pjesa juaj? Një ditë jena fut, kështu që mos kujto se ndodhë një gjë. Jeni ja, dy, tre ditë. Hila, ke përshtypje që Lulzim Basha ka mbledhur? Ndodhë një gjë ja zakon, më falë të themi një gjë të vogël. Asi gjë... Ja, diskutojnë deputetët me njëri tjetër, ka rëndësia. Zoti Shehi, juve ju pëlqejnë shpeshherë dhe këto shprehet popullore dhe i përdorni në gjuhën tuaj. Është shprehje e mirë popullore që thonë që në një kuvend ku nuk të lënë me fol, ose nuk të dëgjojnë kur flet, mos rrit, domanik. Në një fshat ku nuk të dëgjojnë, largo, apo jo. Tani, ky fshat i grupit parlamentar të PD-s, i cili nuk pyetet për vendime të tilla kaq madhore. A i bie që një vënd ku nuk të dëgjojnë duhet me hikë, vlatë, nuk rrjet në të... Si i mbledhë një... Fjallin për mundi, unë jam i hikë me gojë. Jo, për të jorë regullon, e kom lafin për këta, për fshatë në pëtët. Që i mbledhë a i atje në kuvënd dhe nuk i pytë. Dakor, pra, po vetëm që i këtë fshatë i pëtët, kësho ka qenë. Nuk ka qenë kështu, nuk ka qenë kështu. Po ta marrë nga 2005, kur krijoi kopin zoti Berisha, nuk ka qenë kështu. Nuk ka qenë kështu. Ajo ishte pas. Ishte ai reformatimi i Partisë Demokratike. Po pyes ty si gazetare vjetër, si u përjashtua Jozefina Topalli, Astrid Patozi? Kjo është koaluni, do të më flas në 2005, kur Berisha fitoi. Po jo, pra jo, nuk është botja e rulli e gjithë hidhet. Nuk është ashtu. Atëherë, sikur të thonë, po Memorje kaq të shkurtër, o zotë Basha. Në 2017, zotnia e ka bërë listën në 12 natës. E ka zakonet punë. Gjithmonë, kur do të vrasit, vret natën edhe mas shpine. Dhe i ka mbledhë 12 natës. Dhe në 2015 e keni quar në KQZP, po pra, po s'ka që njëri i mbledhur, as ka pytur njëri. As ka pytur njëri. Dhe a që e vërtet është kjo, sa që ka dalë më mrapa dhe ka thënë, ndjes, më falni, nuk e bëjmo. A tha kështu në 2017 apo jo? Kërkojnë djesë, po është vesi del me shpirtin thonë.